Së fundi, Peng Basha bëri fjalë edhe për lidhje me krimin të mia dhe të foltores. Tani do të them ju këtu. Cili do të vi këtu tek unë dhe të shkruaj emrin në librarin digitale timen Sonil Tela. Sonil Tela. Do të dalin këtu, më falni, Suel, më falni. Do të demonstroj pak këtë se është me rëndësi. Prit, Suel. Ah, e bona gabi. Suel Tela. Ja ku dalin 26 statuse në Facebook-un tim. E kam denancuar atë unë më shumë se të gjithë mediat. Merni pak Facebook-un e Lulzim Bashës. Po ja ka përmend emrin një herë. Merni pak tabulatet e bisedave ti me Sali Berishën, duke i kërkuar aman mos ja përmend emrin. Po natyrisht unë s'ndikohesha prej ti. Ja ku i keni. Pra, i ka ngelur vetëm shpifja, trillimi dhe tërbimi. Në këto rrethana pengun e urdhëruan të thras antikuvendin e datës 18.